Shkuzderuar, ju përshëndesim dhe ju ftojmë që të shoqëroheni me ne në magazinën tonë informative 21 Live News. Do të fokusohemi fillimisht në gjendjen pas rreshjeve të borës në vendin tonë, në pritjet kronikës kryesore për këtë edicion. Atëherë shpalosim në fillim aktivitetin e disa banorëve në kodrën e trimave, të cilët kanë marrë vetë iniciativë për të pastruar rrugët në lagjen e tyre. Banorët e një pjesë të lagjës Kodra e Trimave nuk pritën intervenime në komunës për pastrimin e rrugëve dhe trotuareve nga bora, por këtë e bën vetë, madje duke angazhuar dhe një makinë përkatëse për largimin e borës. Rreshjet e borës që ran gjatë natës bllokuan dhjetra familje në këtë lagje në kryeqytet. Banorët flasin për gjendjen në këtë rrugicë ku nuk mund të lëviznin nga trashësia e borës. Nuk ka desh vetë, me morë bagjerit, e me pastru vetë. Këtu jam edhe vetë shpia të pushtën, bloku me krejtë. Së mundet, kur kush me dalë me kërë hisë, s'ka mundësi. Da, ta përna duhet vetë me cilë. Ke rrugën këtë tonë veç u pastru, aja rrugën ato për shive të ashtë e mbyllë në hiska dorë komunën i pastru, edhe ashtë lidhën me shkullën, poshtë që shta kë këshia kemi edhe dhe shpi, që nuk jenë qarkullush me heq, veç kom, edhe në këtë kthejë se këtu jenë edhe 20 shpi, edhe ato jenë pa qarkullush me. Nuk mund me dalë kjerët që të më 10 metrë ma poshtë më një mi po kjerët këtë parkuat e rrëth rrugë, shkoku që s'mun me i përmiqu të shpije. E këna lajmë rrës vjenë kërkush, janë 1800 zonë shkull, i bjenë printe, aty kompanit private, krejt kanë problem këtu. Mu kysh në rrugë kryesurë është shumë problem se së njësë me më pej fillimit, ashtë më që i karabueri në bloku. Banorët e lagjës Kodra e Trimave i bëjnë apel komunës që të kemë parasysh edhe rrugët e lagjëve në Prishtinë, e jo vetëm rrugët magistrale. Rreshjet e pandërprerë të borës dhe kushtet e vështirësuara atmosferike në rrugë kanë bërë që të shtohet numri i aksidenteve në trafik. Në anën tjetër, kompanitë për mirëmbajtjen e rrugëve po punojnë pastrimin e borës në rrugët magistrale dhe ato rajonale. Kronika në vijim flet për gjendjen në rrugë në disa komuna dhe rajone të Kosovës. Gjatë dimrit. Si pasojë rreshjeve të borës dhe errërave të forta në zonën e Hasit të komunës së Prizrenit, edhe pas 6 ditësh, rrjeti elektrik nuk është vënë në funksion duke lënë qytetarët në terë. Në gjendje më të mirë sa u përket rrugëve nuk është as komuna e Dragashit, pasi në këtë rajon malor, bora ka arritur trashësinë deri në 40 cm. Në shumë fshatra të kësaj komune, banorët në mënyrë të organizuar janë duke pastruar borën nga rrugët, përkundërse edhe në këtë komunë kompanitë kontraktuese po angazhohen që të mbajnë situatën nën kontroll. Në zonën e Rafshit të Dugagjinit, si rrugët magistrale ashtu edhe ato në zonat rurale dhe në pjesët urbane janë të kalueshme. Në komunën e Gjakovës, rreshjet e borës janë më të mëdha për dallim prej komunave Pej, Deçan dhe Junik. Drejtori i shërbimeve publike në komunën e Gjakovës, Shkumbin Kastrati, deklaroi se qarkullimi në rrugët lokale dhe ato rajonale po zhvillohet pa pengesa, ndërsa në pikkalimet kufitare kompanitë pastruese kanë hasur në vështirësi për shkak të borës së madhe. Gjendja sot është stabile. Kompanitë që janë të kontraktuara për mirëmbajtjen e rrugëve në zonën rurale dhe urbane janë duke punu. Dërsa kryetari i komunës së Deçanit Rasim Selmanaj flet për një gjendje më të mirë të rrugëve në Deçan, por dhe në zonat rurale. Bra, të gjitha rrugët, përfshi edhe qytetin, po 37 shtrata janë të hapura dhe gjendja rrugëve është jashtëzakonisht mirë, kryesisht njerëz dhe makinat mund të lëvizin lirshëm. Në komunën e Ferizajt, ndërkash, jo të gjitha rrugët ishin lehtë të kalueshme. Gjendja më e vështirë është në rajonin e maleve të Jezercit dhe në Burnik. Në drejtorinë e emergjencave në Ferizajt thonë se kompanitë për pastrimin e borës po bëjnë përpjekje që t'i pastrojnë rrugët. Me prashtim në Burnikut edhe fshatit Jezerc, po atje veç tashfirmi të unisë për shku atje me këshkush qësha gjendja atje. Ndërsa fshatat tjera, rrugët në për këto fshatra dhe në qytet janë gjithat kalush me pa pengesa zhvillohet komunikacioni. Zëdhënësi i policisë rajonale në Ferizaj Agim Gashi njoftoi se rruga në Brezovic është e blokuar.
Qytetarët ankohen për gjendje në rrug pas rreshjeve të borës. Janë rrugët e papastrueme. Ja nuk e di pse, nuk e di arsyen. Unë e di që të me dole ata ma shpejnë të rana me pas rrugë, se di që ka duke ndurë. Gjendja në rrugë vë dhe në kushtë, e pasha shte që shdojtë, janë mënu pak më në gjesë me pas rrugë, po jo mirë, nuk pas rruga mirë. Shumë është e shtërësume. Komitacioni është ditë në dhe burë të ra, po në kushtë ashtë dhe që pasër. Në gjendje më të mirë nuk është as autostrada e kombit. Automjetët kanë vështirësi në qarkullim për shkak të borës. Një kursi e rrugës Kaçanik Hanja e Lezit e cila u mbyll dje pas shembjeve të dheut, u hap sot në mëngjes. Policia e Kosovës u bën thirrje vozitësve që i kanë mësyr Maqedonisë që si alternativ të përdorin drejtimin Ferizaj Globoqinc. Ndërkohë që nga drejtuesit e automjeteve kërkon që të respektojnë shenjat e komunikacionit rrugor si dhe të përshtatën kushteve atmosferike gjatë ngasjes së automjeteve sepse si që theksojnë, tani të rishurat ndikojnë në zvoglimin e dukshmërisë në rrugë, ku në disa akse rrugore mund të paraqiten vështirësi në qarkullimin rrugor, e sidomos në orët e vona dhe ato të hershme, ku mund të paraqiten edhe ngrica. Policia e Kosovës po ashtu njoftoi se gjatë 24 orëve të fundit, ka ndodhur 57 aksidente në cilat janë lënduar 22 persona. Fokusohemi në ngjarje politike. Kryeministri Isa Mustafa përsëriti se qeveria nuk e ka ndërmend të jap dorëheqje sepse ekzekutivi ka vendosur të punojë dhe të pranojë vërejtjet e qytetarëve dhe jo të dorëzohet para atyre që dalin në rrugë, duke aluduar kështu në protestat dhe kërkesat e opozitës. Kryeministri Isa Mustafa porositi nga vështria se nuk e ka ndërmend të jap dorëheqje. Kërkesat e opozitës për dorëheqje dhe zgjedhjet e parakoshme e quajti të parësyshme. Unë ju garantoj që as unë si kryeministër, as lidhe demokratike, nuk orë pushtet, as me vjedh, as me rënu shtetë. Ne kemi orë pushtet me përgjegjësin më të madhe që me zhvillu këtë vend, edhe me qenë se s'kemi orë me vjedh, as me rënu, as benën se kemi me dhe dorëheqje, as me u dorëzu para rrugës. Mustafa tha se dy marrëveshjet me Serbinë dhe Malin e Zi nuk janë arsye që opozita po shtrën dhunë ndaj institucioneve. Nuk mund të jenë dy marrëveshje arsye që të ushtrohet dhunë ndaj institucioneve të Republikës Kosovës. Marrëveshja për asociacionin është marrëveshje në cilën ne kemi arritë që ta inkorporojmë obligimin që këtë marrëveshje ta shqyrtojë Gjykata Kushtetuese Republikës Kosovë. Kemi arrit që edhe Bashkimi Evropian ta pranoj Gjykatën Kushtetuese Republikës Kosovës, edhe pse ju e dini se akoma mban në rol neutral, dhe kemi arrit pashtu që edhe Serbia ta pranoj rolin e Gjykatës Kushtetuese Republikës Kosovë. Shefi i qeverisë Mustafa tha se në rast të ndonjë gabimi në marrëveshjen për demarkacionin, atë do ta përmirësojnë ekspertët. Do jo të korrigjohet prej rrugës, sepse rruga nuk korrigjon gabime. Rruga krijon gabime, krijon rënim, krijon pakënaqësi. Kryeministri një herë është kryetari i LDK-s Isa Mustafa. Këto komente i bënë në 26 vjetorin e themelimit të degës së LDK-s në Vushtre. Në anën tjetër, kreu e Aleancës për Armërinë e Kosovës, Ramush Radina, i tha se opozita nuk heq dorë nga kërkesa për dorëheqjen e qeverisë, duke paralajmëruar se do të bëj presion me protesta deri në largimin e koalicionit PDK-LDK. Partia e dytë opozitare, AAK-ja, këmbgul se vendi duhet të shkojë në zgjedhjet e parakoshme. Kryetari i këtij subjekti politik, Ramush Haradinaj, porosit pushtetin që të japë dorëheqje për të mos u përsëritur protestat si ajo në 9 janarit. Nuk është mirë Isa Mustafa, askush do tjetër me pritë dhe njëherë me ardhë njerëz në Prishtinë. Mund vinë shumë ma shumë, mund t'jenë shumë ma të vendosën, mund këtë një epilog tjetër kundërshtimi. Pra dhe atyre mund t'jo ikë durimin i ditë. Si pas Haradinaj, qeverisja e koalicionit PDK-LDK është dëmshme për vendin. Me u vazhdu me u qeverisë prej qeverisë sot mështë e pamojshme,
por edhe me vazhdu me testu matutje, kundërshtimin është gabim. Pra, nëse po provohet me pa, sa do të vazhdoj këj kundërshtim, është shumë gabim. Atëre dalja janë zgjedhjet, pra, ose zgjidhja janë zgjedhjet. Lideri i AK-s Haradinaj hedh poshtë deklarimet se kundërshtimi dhe blokimi punës së kuvendit nga ana e opozitës ka të bëjë me themelimin e gjykatës speciale. Ne kemi pas një qëndrim kundër gjykatës, vota janë shndryshon, pozicioni është i njajtë. Kundërshtimi tash në politikë ndërlidhet me gjykatën, pra është një situatë tjetër politike. Frika, ju e dini, unë i kom kalu këta filtra, kanë qenë pak më nalt se këto që po ofrohen. Mirë po mendojmë se është diçka jo e drejtë për Kosovën, vetëm Kosova mund ta trajtojë në këtë mënyrë. To komente kryetari i AK-s Ramush Haradinaj i bëri në kuvendin zgjedhor të degës së AK-s në Podujev. Me kërkesë të Bashkimit Evropian është rikthyer kontrolli i qytetarëve të Kosovës në pikën kufitare me Shqipërinë, pasi vendi ynë është në proces të liberalizimit të vizave. Ambasadori i Shqipërisë Qemal Minxhozi jep shpjegime lidhur me këtë kërkesë të Brukselit zyrtar. Rikthimi i kontrollave të qytetarëve të Kosovës në pikën kufitare me Shqipërinë është kërkesë e Bashkimit Evropian, thot ambasadori i Shqipërisë në Kosovë Qemal Minxhozi. Po bëjmë çështë mundur që kjo të minimizohet dhe kohë të fundit ka pasur takime me diskret policisë Kosovës dhe të Shqipërisë tu në Kosovë para dy javësh, edhe po shikohet mundësia që të ketë kontroll vetëm në një pikë nga të dy anët të kufirit. Domethënë kufiri i Shqipërisë dhe Kosovës të kenë një kontroll vetëm në një pikë. Është një hap i ndërmjetëm deri në një proces të dytë. Por prapë edhe për këtë proces ne po shikojmë shumë shpejt të shikojmë domethënë që të ketë një kontroll, jo dhe jo dy kontrolle siç ndodh tani. Sipas Minxhozit, kontrolle ka edhe në shkëmbim të mallrave Kosovë, Shqipëri dhe anasjelltas. Të mallrat është një e njëjta gjë domethënë, edhe makinat e mallrave, po nuk është ndalesë e madhe domethënë, sepse po fillojmë të procedura domethënë që të bëhen me 2-3 minuta, domethënë më problemi është te njerëzit sesa te mallrat. Kontrolli kufitar për mallrat dhe qytetarët në kufirin Kosovë-Shqipëri ka filluar para më shumë se një muaj. Me qëllim të rritjes së sigurisë në trafik, Ministria e Infrastrukturës do të aplikojë rregulla të reja për patent shofer. Për shoferët e rinj do të shtohen orët e trajnimit në autoshkolla, kurse vlerësimi kandidatëve do të bëhet në vëzhgimin e kamerave. Prapërsisht, çmimi për marrjen e patent shoferit do të ngritet nga 150 në 250 euro. Si vjet do të ketë ndryshime në përgatitjen e shoferëve të rinjë. Së shpejti do të hyjë në fuqi ligji për trafikut që rregullon edhe sistemin e pajisjes me patent shofer. Nga muaji i ardhshëm pritet që të shtohet fondi i orëve trajnuese për shoferët në autoshkolla. Me këtë rritet edhe çmimi i regjistrimit për patent shofer. Kjo masë e re për shofer nuk po pritet mirë nga qytetarët. Mundet më nashtu në një situatë që njerëzit do të vozisin pa leje patentin. Janë situata të palakmueshme atë. Ma shumë nga kushton, kostra del ma e lartë ajo, se sa për shumë nëse ne e lam këtë qmim dhe rinje në afsime me këta. Po për shofira është shumë shtrejt, nësi prind mi cili 60 euro mi morë, por a mi mojt 6-7.000, a mi a morë lijin, a mi shkollu dhe vesh modh, kjo është shumë është e modh, qmim është shtrejt. Mundësisht me mujtë, si në bastandorit që e kim, s'ko me krizë të nëndë, me mujtë me bube 200 euro mi morë lijin, jemi 400-500-1000. Për menimin tem, menoj që jo, se nasi në zanë si jena, na jena të papo mësumë, më varon për tjetër kojna, kështë që nuk është e përbalush me kja. Në anën tjetër në Ministrinë e Infrastrukturës thonë se ndryshimet e reja po bëhen me përgatitjet sa më të mirë të shoferëve të rinjë dhe zvoglimin e aksidenteve në trafik. Me rregullat e reja do të paguhen më shumë vetëm orët shtesë dhe nuk do të ketë ngritje tjetër çmimesh për shoferët që aplikojnë për herë të parë për patent shofer. Ose është i vogël fondi i orëve që shtohen në pranë të shkollës. Prandaj do të rritet kjo fondi orëve në 30 orë, që ka qenë deri tash 16 orë. Dhe rritja e orëve natyrisht ka dhe çmimin e vet. Kështu që këtë që është shkruar nëpër media janë më shumë fjalë të krijuara nga njerëz që duhen të bëjnë tema për sensacion, se të vërtet nuk ka asgjë. Fakti është se do të dihet saktë sa do të bëhet çmimi për autoshkollën, për lejet e autoshkollës,
kur do të miratuat ligji për rrugë, që nuk është miratuan, edhe nga e ligj, pastaj nxirret udhëzimi administrativ, në udhëzimin administrativ saksohet edhe shuma e pagesës që do të bëhet për kandidatët që do të jenë. Me një fjalë, nuk do të jetë 400 euro, sigurisht, po do të jetë në kredi simbolik. Gara thotë se me fillimin e aplikimit të ligjit të ri për trafik do të shtohen edhe mazat e reja për marrjen e patentës shoferit. Ne do të bëhet një përcjellje përmes kamerave që vendosen të gjitha nësitë e patentës shoferëve, ku do të jetë një mikqyrë jashtëzakonisht e kujdesshme dhe aftësimi i kandidatëve do të jetë punë shtesë do të bëhet. Orë që do të shtohen do të jenë punë shtesë do të bëhet. Të trija këto masa që janë propozuar dhe do të jetësohen në udhëzimin e ri administrativ që do dalë nga marsi sigurisht si e tillë, ne presim se do të përmirësohet edhe përgatitja më e mirë për shoferëve të ri, edhe me atë do të kontribuohet edhe në aksidentet që për fatkesh më thonë fatale. Po ashtu me hyrjen në fuqi të ligjit të ri, qytetarët të dorohet të pajisën me karton të ri të lejes së drejtimit. Ky ndryshim nuk imponohet nga sistemi i ri i patentës për pikë, pasi kartonat aktuale përmbushin standardet, por vjen si kusht për negociatet në Bashkimin Evropian. Asë në takimin e sotëm nuk u arrit asnjë marrëveshje ndërmjet katër partive politike në Maqedoninë në lidhje me mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Teknikisht zgjedhjet mund të mbahen më 24 prill, por nuk mund të bëhet edhe kontrolli detajuar i listës zgjedhore. Konsideron kryetari i Komisionit Shtetëror Zgjedhor Aleksandër Çiçakovski, i cili sot u prononcua me anë të një kumtese pas takimit me katër partitë politike në klubin e deputetëve. Za kratko gi informirav predstavnicit na politikite partii za pozicit. Informova shkur parti politike për qëndrimet e Komisionit Shtetëror Zgjedhor. Ne jemi proaktiv dhe duam të ndihmojmë që procesi të lëvizë sa më shpejt që mundet. Qëndrimet që u shpreha aktorëve me të cilët kanë pasur takim do t'u bëjë të njohur. Në njoftimin e tij, Çiçakovski thotë se vonimi i formimit të Komisionit Shtetëror Zgjedhor do të reflektohet mbi të gjithë procesin e përgatitjes së zgjedhjeve, përfshi edhe pastrimin e listës zgjedhore, gjë e cila, siç thotë ai, do të zhvillohet në tri faza. Kjo do të thotë se nuk mund të sigurohet listë në të cilën të gjithë do të kishim besim. Në këtë afat të shkurtër, kontrollimi i listës zgjedhore mund të jetë vetëm improvizim, por kështu nuk do të kishim listë dhe zgjedhje të besueshme. Për ndërmjetësin Peter Van Hojte, tani afatet fare nuk janë të rëndësishme, por është të rëndësishme të sigurohen të gjitha kushtet për pastrimin e listës zgjedhore. Për të pasur zgjedhje të mira, duhet të keni listë zgjedhore vërtet të pastër. Kjo është më e rëndësishme, le ta pastrojmë një herë listën e më pas të mbajmë zgjedhje. Askush mund të thotë me siguri se kur do të vazhdojmë bisedimet, në të cilat krahas çështjes së zgjedhjeve, duhet bisedohet edhe për demokratizimin e mediave. Në këtë rubrikë të ndërruar shikues, sonte e flasim për Kalane Harilaçit, në cilin është punuar për mirëmbajtjen dhe konservimin e saj. Pamja nga lartësia e kalas e Harilaçit është mjaft e bukur. Kalaja kap një sipërfaqe të përshkuar me mure mbrojtëse rreth 1.3 hektar. Në këtë kala janë kryer disa konservime dhe konsolidime të mureve me qëllim të mbrojtjes dhe ruajtjes së saj. Banorët e fshatit Harilaç ndjehen të privilegjuar që i takojnë këtij fshati, thonë se kalaja e Harilaçit është shenjë për ta. Po shumë atraktive, ja shton bukurinë fshatit, si dhe shumë vizitorë vinë e vizitojnë, është kala e vjetër. Po vinë edhe me francezët gjithë shkati shtu vinë, me e shumë. Sa e vizituarë, është e vizituarë shumë, për gjithë ditë vizituarë, të hujës, të largë. Ata shqeset e huja vinë, këtu vinë Kosovarës, është shumë e vleshme aja, është, kjo, po është kjo kalaja e Harilaçit. Arkeologu Arben Hajdari tregon historinë e kësaj kalaje. Faza në tretë në cilën institucionet e Republikës Kosovës janë fokusu, së të mos në dy vitet e fundit, ka të bëjë me konservimin, restaurimin, pra dhe rregullimin e infrastrukturës në mënyrë që këtë pikë arkeologjike ta shëndrojë në një pikë tet atraktive turistike, pra me qëllim të promovimit turizmit kulturor, pse jo dhe gjenerimit të vendeve të punës dhe të hyra materiale. Historinë e kësaj kalaje një i moshuar e tregon pak më ndryshe.
Këtu a kërë mërë, e kërëja asilja e mosti. Këtë asë materiale kanë bëshë në dërmës duhe. Se shka posë mjetë e kanë punët e nërë. Edhe atë të një kanë njësë të në kënë gjithë. Këtë që kanë mërë në arë gjakë se kasumënit, që si kemi shku, kemi morën, e në kënë të truvat, kanë njësë dhe santin me 5 tosha. E shkoj shumë i mershëm. Ata shkryshin këtë rëmohke. Rëmohke shkryshin. E dishëm që dishka kokëtu. E kjo shumë e vjetër. Në pushtetin komunal të Fushë Kosovës bëjnë të ditur së është investuar në kalane e Harilaçit në mënyrë që vizitorët e kenë me të lehtë vizitën e tyre. Rëndësia kalas është e pa imagjinueshme. Realisht kalave Harilaçit llogaritet në vazhdën e kalave të Çiçavicës, një prej kalave kryesore. Vizita ka në rritje sipër, do të çdo vit e më tepër kemi vizitor, për gjithmonë e më tepër. Duke filluar nga Fushë Kosova, tash ka vizitor nga qendra të tjera, sepse ka rrit nomi dhe interesimi për këtë kalat. Ne vesh kemi filluar me një infrastrukturë, do më infrastrukturë, tani fillojmë me pozicionin ndryshimit, ujësjellësit, kanalizimit e tjerë, që e në projektin që do të pritit të realizohen të ardhmen. Kalaja e Harilaçit gjithashtu ka material të bollshëm arkeologjik, si vegla pune, stoli, monedha, tulla, fragmente qelqi dhe struktura arkeologjike, që posaçërisht theksojnë periudhën e arkitektit të vonë e në veçanti atë të kohës së Justinianit. Po ashtu në këtë kala ka indikacione edhe të periudhave parahistorike në veçanti të kohës antike, me sjetës si dhe të metaleve, si vazhdimësi e jetës në kala. Urojmë të kaloni një mbrëmje të këndshme në shoqërim e programit tona.